Kanë shumë vetbesim. Shenjat zodiakale të horoskopit që pretendojnë që janë më të mirët. Për t'i zbuluar ata, qëndroni me ne në këtë video të PubliAlp. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në PubliAlp duke bërë subscribe. Lista më e përshtatshme zodiakale në këtë kuriozitet për ta nisur si rallë herë me Virgjëreshën. E në fakt Virgjëresha është një ndër shenjat që janë më shumë të sigurt për veten e tyre. Shpesh shumë, duke qenë se pothuajse gjithmonë janë mjeshtra të dialektikës dhe analizës, ata janë plotësisht të bindur se është e pamundur të dalësh fitimtare përballë një shenje të Virgjëreshës, kryesisht sepse arsyetimi i tyre bazohet në majtë të melamonis, e cila do tjetë pothuaj se kur që nuk do të pranoj nëse ka nga bim apo jo. Demi. Të lindurit e kse shenje zodiakale kanë dopsin e tyre kryesore besimin, veçanërisht kur diskutojnë diçka për të cilën e duan thell. Në fakt është tepër e vështirë që të diskutohet dhe të bësh përfaqësues i kësaj shenje, e cila në fakt do duhet të kuptohet nëse ata e kanë të vërtet gabim pasi mendojnë se mund të dalin fitues nga çdo bisedë e mundshme. Në vendin tjetër do të jetë pikërisht shenja zodiakale e Akrepit. Të lindurit nën Akrep janë humbës, famkeqe të këqinje, nëse jo gjithmonë e tregojnë, ata duan të shkëlqejnë dhe megjithëse preferojnë gjithmonë një përgatitje bazë çfarëdo që mund të bëjnë, ata janë plotësisht të bindur se janë më të mirët me anë të saj që mund të bëjnë dhe madje edhe kur provat provojnë të kundërtën. Ata janë gjithashtu të gatshëm të provojnë sfidat. Luani. Luani është një shenjë tjetër famkeqe egzocentrike e cila është katalitike dhe e cila vazhdimisht ka nevojë të ndjejë një prerje mbi të tjerët. Pavarësisht nga tema, për ata të cilët kanë lindur në këtë shenjë nuk ka rëndësi nëse janë vërtet të mirë për të bërë diçka. E rëndësishme është të bëjnë atë që besojnë, për sa kohë që ka shumë njerëz që të jetë mundur. Ishim në PubliAlp, faleminderit për vëmendjen tuaj, do të jemi përsëri së bashku, mos u largoni pa bërë subscribe. Faleminderit.